monitorojmë gjendjen. Deri tani kemi regjistruar rreth 550 ngjarje sizmike, ndërto 67 janë të lokalizuara me magnituda të ndryshme. Por intensitetin ndikojnë shumë faktorë, ndërto mund të përmendim faktorin sizmik që ka të bëjë me magnitudën. Faktori tjetër është faktori i konditave lokale, që ka të bëjë me kategorinë dhe kushtet e truallit mbi të cilën janë ndërtuar. Dhe një tjetër faktor kryesor është edhe faktori struktural ose i ndërtimit.